Në fundamentin e programit tonë, edhe qeverisës, edhe të planit qeverisës për vitin 2015, do t'jenë orientime tona cilat jenë të njohura, si orientime demokratike evropiane, do t'jetë respektimi liris, respektimi drejtës, orientimi për tolerancë, për lirinë e shprehurit, për lirinë e lëvizjes, për respektin e traditës, dhe natyrisht ajo që është themelore, orientimi jonë për antarësim në bashkimin evropian. Në objektivat themelore cilat ne kemi përcaktuar me programin qeverisës, është zhvillimi qëndrueshëm ekonomik, që nënkupton orientimin tonë që të intensifikojmë normën e rritjes ekonomike vjetore, të rrisim normën e punësimit, zvoglojmë varfëri dhe ta bëjmë diversifikimin e zhvillimit ekonomik në më shumë degë dhe në më shumë fusha ekonomike në krahasim me ato që i kemi deri më tani. Si objektivi dytë themelor është sundimi i ligjit, forcimi i shtetit të drejtës, lufta kundër korrupsionit dhe lufta kundër krimit të organizuar. Dhe ne mendojmë që këtu ta bashkërendisim punën me gjitha institucionet e drejtësisë, por jo asesi të infiltrohemi në drejtësi. E kemi agendën e politikave të jashtme që ndërlidhet me prioritetet për liberalizimin e vizave, për nënshkrimin e marrëveshjeve, për stabilizim asociim dhe për hapjen e rrugëve për integrim sa më të shpejtë tonë në bashkimin evropian, si dhe në dy fusha shumë të rëndësishme tjera, janë reformat cilësore cilat ne do t'i bëjmë në arsim dhe reformat cilësore cilat do t'i bëjmë në fushën e shëndetësi. Për vitin 2015 parashofim që të përgatisim dhe të aprovojmë në kuvend rreth 100 ligje. Një pjesë e rëndësishme këtyre ligjeve ka të bëjë edhe me prioritetet tona të integrimeve evropiane dhe po ashtu të përgatisim dhe të aprovojmë 43 dokumente strategjike në kuvendin e Republikës Kosovës.